e veri të vendit se so që ka pasë. Ka shumë më pak Kosovë në veri se sa që ka pasë. Besoj i merë shënime. Ta le ta bëjmë një radhën e parë. Zonja Gavrani për juve, fjala. Nuk e di nëse keni bërë ndonjë listë kështu si Matoshi, ose jo, vetëm jam shumë kurioztar ta di opinionin. Jo, fillimisht dëshiroj të komplimentoj prezencën e Zonjave në studio. Mendoj që është shpresoj dhe mendoj që ky hap do të thotë të vazhdohet për cilët edhe nga Zoti Kurti, do të thotë mirëpresim që dhaj të jetë transparent deri në masën ku do të vijë edhe në televizionet e vendit përpara se të shkojnë në televizionet e vendeve fqinje. Kjo është një hap i mirë përpara transparencës dhe bashkëbisedimeve të tilla. Në anën tjetër pak më herët e ftova në studio të let vjen, let ditë. Nuk e di nëse do vi ose jo, vetëm e di që e ftova. Shpresojmë të vije, që të jemi transparent për publikun siç jemi zakonisht. Sigurisht, tash sfondi ishte në Euronews Albania, që është për të komplimentuar, mirë po do donim ta kishim liderin të cilin e kemi votuar këtu prezantat flasim hapur për arritjet. Unë listës ime do t'i bije shkurt edhe pse zoti Matoshi. Po shumë mirë, jam po shumë mirë që jeni i starit i këtu në listime. Dhe nuk jam i vetmi, po. Është edhe i gjithë publiku që po na shef. E kuptoj. Kështu që unë pash që do thotë kam bënë bashkëzim nga fjalimet e dy zonjave, u përmend do thotë ulja nivelit të korrupsionit, mendoj që rasti i ambasadorit Martinaj do thotë është Martin Berishaj është për të përmend dhe për të thirrë në të si shembull ndoshta i dështimit të qeverisjes aktuale sa i përket kësaj teme. Pastaj në arenën diplomatike kemi në vazhdimsi kërcënime të heqjes së njohjeve dhe hapave edhe në kontekst të misionit që ka do të thotë diplomatik ministria Kashi rritjes së prezencës tonë në organizata ndryshme ndërkombëtare si shtet. Kemi kërcënime të vazhdueshme territoriale të cilët na vijnë çdo ditë, qofshin ato nga sulmet kibernetike të cilët ishin edhe prezente, qofshin edhe sulme të tjera të cilët kërcënojnë sigurinë dhe normalisht referenca e kemi edhe gjithashtu edhe situatën në veri. U përmend edhe u përmend sistemi shëndetësor, do të thotë mungesa pa ministër që është neglizhim në vete, migrimin e vazhdueshëm të rive dhe trejave profesionistëve të vendit në shtetet të tjera, të cilët nuk shohin të ardhme, e që besojnë në programet paraprake të zotit Kurti që kishte prezantuar, ishte bërë një premtim i tillë hapjes së vendeve të punës etj., sidomos të profesionistëve të tillë. Kemi skandale të cilët kanë ndodhur vazhdimsi me grevat e mashtit, zbashkut etj., luhatje të qëndrimeve politike, gjithashtu edhe të vetë lëvizjes vetë vendosit, do të kemi pas edhe përçarje brenda partisë etj. Ministria e Arsimit si tillë do të thotë problemet qoftë në program, qoftë në menaxhimin e saj. Kështu që mendoj këto janë disa prej temave që sfidat i listove. Sfidat të mirat? A ka të mira? Zoti Matoshi i përmendi të mirat, mendoj që janë aty këtu disa. Ti do fokusohesh tek sfidat. Mendoj që do të ishte shumë mirë që edhe votuesve dhe opinionit të cilin e kemi prezent kanë nevojë të diskutojmë sfidat, sepse po prekin jetën e tyre drejt për drejt. Edhe do t'i kemi edhe përgjigjet e zonjave, vetëm po shpresoj që janë duke i listuar. Se këtë pjesë parë do ta bëjmë kështu më gjatë, ndërkohë që pjesën tjetër do ta kemi një interkomunikim ndërmjet juve. Çollaku. Kam janë një spejt mirat, këshia. Hajt mirat. Të mira, po.